Kreu i kishës ortodokse serbe patriarku profirie, tha se kisha nuk mund të jetë pjesë as një negociate politika apo marveshje për Kosovën. Në bisedimet mes Kosovës dhe Serbis që ndërmjecojnë nga bashkimi Europian, status i kishës ortodokse serbe është pjesë e marveshjes në rrugën trejt normalizimit të raporteve që palet arritën në 2023-in në këtë marveshje thuet se palet duhet të zyrtarizojnë statusin e kishës ortodokse serbe në Kosovë dhe do të ofroj një nivel të lartë të mbrojtjes të trashëgimisë fetare dhe kulturore serbe në përputhje me modelet ekzistuese europiane. Respektimi dhe mbrojtje të drejtave të njëriju dhe posaqërisht të lirive fetare, para qesin vlera universalit të njërezimet, sepse këto të drejta u përkasin të gjithve dhe duhet i garantohen kishës serbe dhe besimtarve, tha kreu i kishës ortodokse serbe. Si pas ti, komunitetin ndërkomtaj përfajsuar nga komët e bashkuarën dhe bashkimi Europian është i obliguar që të siguroj respektimin e plotët të drejtave të njëriu dhe drejtave fetare në Kosovë profirie, i tha se kisha ortodokse serbe nuk dëshiron që të ketë të drejtat posashme askund përfshire dhe në Kosovë, përveç kësaj të drejtat universalit të njëriu dhe të fes nuk mund të trajtojnë si të drejtat të veçanta vetëm për kishën ortodokse serbe në Kosovë. Mbrojtja e trashëgjimis kulturore të kishës serbe dhe njerëzve pasurive të paluajt që kanë vlera kulturore, shpirtrore dhe historike, nuk mund të shijet vetëm si një rastit të drejtave të veçanta për kishën ortodoxe serbe, tha Patriarku Serb, a i ftoj shqiptarët në Kosovë për dialog, si kurse shteti i Serbis ashtu edhe kisha ortodokse serbe nuk e pranojnë pavarësine Kosovës.